takrat Herponeus med vrtet knat si, če so to kemi tam dojem kot studiju, baš me Marigona krasničen. Prišem dete. Prišem dete, ja bas. Nisem najerdo se. Si je, a je mir. A tere dhe tek qëndrije sa po kaloj ka kjo pjesa këto. Që kemi zamër për shëndetje, a jene mirë. Unë ku po jam me qëndrije sënë pa po brena. Ko pashe edhe me Marigone, këtu jam, halo. jo, vrehesh, është nuk vrehesh. Mirë mrama dhe njerë, mirë se jërë dhe ku jemi Marigone. Ah, mirë mrama, bas me të tanë drejten. Kur po këtina prej punës, prej fotografive, prej udhëtimeve, mendimi parë është normal me ardhë në punë. Me qenë se dje kom ri shumë vonë, sot kom pushu, kom fje gjumë, edhe të hanën do të kthehem prapë në punë, po si do që tjetë mungon kjo studio, kjo kolektivi që jemi tashë një kohë të gjatë bashkë, mendoj që të unë ka cilë një pozitivitet në gjithat aspektet, sepse e di që kam rreth të gjanë, edhe normal unë presin edhe më ndis pres më ardhe edhe me i pa. Por përveç rrethit, ty të presin tash më edhe shikuesit e për ditë mbarë të cilët janë të shumë dhe pyesin ku është Marigona, ku është Marigona. Dhe jam e sigurt se ju mungojnë. Me të në drejtën edhe mu, se tash kë komunikimi me pjesën e shikuesve është bërë për diçmërije jemja. Dhe qëta më gjesë kërë unë e qona për i gjumit, vinë në punë, flasim storjet të ndryshme, kronikat të ndryshme, qdo herë këto rubrika tona të përdiqme që tashme edhe shikuesit besoj janë ambientu me neve, po normalisht që po presë më këtë të hanën edhe me komuniku bashkë me ta si qdo herë tjetër. Atëherë, Marigon, ne sot kemi vendos pak me u këthy në ko. Duke qenë se ti që nga mosha 13 vjeqare, ki fillu me u marrë me modelizëm. Si kanë qenë ato fillimet e Marigonës? Fillimet e mija kanë qenë që ndresa shumë të mira, me qenë se kom pas fatin që printëm kanë suportu jërë zakonisht shumë. Edhe pjesa kur kini përkraje, dhe sidomos prej familjes që janë shtylla kryesore, normalisht që ti ke mundi e forte dhe fuqishme. Kështu që printëm ka suportu gjdo herë, sidomos babje, mandej normalisht mami, motrat, vlau, po kohën kur unë kom fillu nuk ka qenë diçka profitabile, nuk ka qenë diçka që ke pas mundësi më u kyç në industrinë e modelingut edhe me mendu një tardhme që mundesh me dëpërtu jashtë trojeve shqiptare. Por, duke pas parasysh nështë pjesa Instagramit, influenca e rjetëve sociale tashmë është një vitë apo tem kë revolucioni që nështë për neve ka qenë një jarëzakonshme dhe tek puna në ka ndimu jarëzakonisht shumë. Kështu që vitet e fundit unë mëjmë i qujtën këto dy vitet e fundit si vitet më të mira dhe tash, kër e mendova sa isha në udhëtim, me qenë se udhëtimet e fundit që e kam pas, kam punu me një designer super të mirë, edhe na presin gjatë mujve të tjerë edhe, si me thanë, collaboration, po, se besomni ose jo, isha në taksi dhe thash, ok, good night, edhe dola me taksit, tash me mendin që jo mende dhe do na të flasë anglisht. Po, bashkëpunimet ndryshme do të vinë edhe do t'jenë shumë të mira edhe me plot bindje mund dhe me u shprej që nuk ka pas fatin asë një vajzë nga Kosova apo Shqipria që t'ket një bashkëpunim t'ile dhe unë do t'jenë një ndër të parat. Kështu që sa mendova që ndoshta po mi vjen përfundimi i karjerës, tash po fillon ajo që unë e kam dashtë. Përfundimi i karjerës modeling, me qenë se unë jetoj në Kosovë dhe dim se qëfar përparësi kemi. Një Pepsi. A, falem deret. Me u presku pak. Neve në hnoj që për nëtë. Edhe mu më ka shoqëru, kështu që më falë një pak, se nuk e kam dalë telefonin. Pa me rak. Jete duke folë për atë se kime ndu që është jetë duke shku ka fundi karjerës, për faktin që përjetoj në Kosovë. Jo, faktikisht unë s'pojetoj në Kosovë, nëse e them pojetoj në Kosovë dy javë ditë... Pojetoj në aeroplan. Dy javë ditë jam Kosovë edhe dy javë tjera jam në Turqi edhe tashme udhëtimet e tjera, edhe pse jam këthy bukfalisht ma shumë me i regullu qështën e vizave,
për arsye që janë disa projekte në Angli, janë disa projekte në Amerikë, janë disa projekte në Francë, edhe për ata më tepër jam këtu, po normalisht jam këtu edhe te puna në Radio Televizionin 21. Me qenë se dhe qëndresa e tha prej fillimit që unë kam startu si 13 vjeqare që t'jem pjesë e modelingut, normalisht nuk ka qenë as pak e letë, sa do që t'i kemë përkraje, sa do që t'i kemë shtetje, nuk mund t'jetë e letë tregun në Kosovë, se faktikisht unë kam punu me gjithë në Kosovë, edhe nuk kam betë një person që nuk kam punu. Ta shtë ti duhesh gjithmonë me qenë kërkuse ndaj vetës, edhe t'jesh kërkuse ndaj vetës me një pasaport të Kosovës kufizohesh e arzakonisht shumë. Dhe me thanë, gjaja e parë që mund ka penalizu është pasaporta e Kosovës. Nëse e citoj problemin e vizave, sidomos në kohën e pandemisë, ambasadat kanë qenë të mbyllura, unë kom pas kërkesat jashtëzakonshme jashtë vendit, më tepër me punu jashtë vendit. Kështu që stacioni kryesor është Turqia, se gjithë dizajnerat kanë mundësi edhe qasje të vinë Turqi, që mos të mhumbin mu se kanë dëshirë që t'jenë pjesë apo imazhi tyre, edhe kështu koordinohemi që të gjithat photoshooting të realizojmë në Turqi. E këtu desha të specifikoj edhe një ngjarje që punojmë jashtëzakonisht në lokacionet të njëjta, ata se çdo herë të punu me dizajnera të ndryshëm, po lokacionet janë të njëjta. Edhe nëse nuk gaboj është Sahit Halim Pasha, një prej shtëpive si monument që vizitojnë, edhe mundet me realizu fotografi, po edhe kostoja është shumë e madhe. Edhe çdo herë, tashmë çdo tim që ne bëja atje, kemi me shku direkt në atë palat, edhe isha duke bisedu me fotografen, thash ku kemi me shku, tha te Sahit Pasha, thash të lutëm vesh atë jo se nuk ka basi shpije jona, dhe me thanë gjdo kund, jemi fut në gjdo dhomë, gjdo e mbjen që marën, po me gjithat ka një pamje tjerë zakonshme edhe normal që e zxedhen edhe dizajner. Ndërkohë në lusë regjin që me në shëqru gjatë kohës aftasim e Marigonën me pamjet Marigona 02. Marigona 02? Kena në pete 006. 07. Me 00 në prapë. 01 në kemi një video tjetër, po pak më vonat. A, oke. Marigon, në programë mëngjesit kemi folë për një sfidë me cilën bada faqosh. Para më ndohë. Një vellë, një fustan në Srije në Katregu që përshën dikurat 90 kg dhe Marigona duhet me vesh kjo asbet si ka gjardhet. Unë i kam 50, nuk më vje marrë, fakt më falni se besoj që probleme me mikrofonin. Unë vet i kam 50 kg edhe kur veshëm vellat të ndryshme që peshojnë deri 90 kg, nuk është që keme të qëndru vetëm statike, nuk është që keme të qëndru vetëm para aparatit. Keme aktru, keme vrapu, keme jap maksimumen prej vetës tonë. Edhe tash në kohë e gjatë nështë ta jemi adaptu, po prap balafashomi me dhimë, dhe njëherë nuk mundemi me ndi as pjesën e brinjive se i shkaktojmë probleme kër i marim, nejse këtë fustanje që tash pushihet këtu, me këto më vrapoj edhe mbaj dite dhe natë veshë, nuk është diçka që është e rëndë, mirë po ma tepër jem të diskutu për pjesën e velave. Kjo është një render video që është realizu më brenë në Radio Televizionit 21, një projekt që jam marë prej fillimit me këtë mandeje dhe ka rezultu shumë pozitive dhe është mirëprit jarëzakonisht shumë. Kështu që e kam ripostu prap një pjesë tjetër edhe prap e ka marë influencën e njëtë, kështu që është pjesa favorite edhe imja nëse moj me që ujtë kështu pjesa e ecjes apo pasarelës. Është diçka që onë të mamë dihem ajo që prej fillimit kom startu edhe... Shumë njerës të thonë mis, për ti e modele. Pse? Tash, me qenë se... Vesh kulora... Me qenë se për diskutohet kjo pjesa mis, edhe po mjapet mundësia këtu me diskutohet dhe me bisedu ma në detaje. Janë pjesa e Amerikës Latine që më kanë suportu dhe më kanë favorizu që t'jem një prej kandidateve në Miss Universe Kosova. Edhe me qenë se kom marrë dikun me mira mesajja. Amerika Latine përfshin prej shumë vendeve, Venezuela, Meksika, Puerto Rico, Kolombia që është suportusja ma e madhe prej këtyre vendeve. Gjdo herë kam komente, kam video që munden edhe me i pa edhe shikuesit në Instagram të tag që shkrujnë njerëzakonisht fjallë shumë të mirë, apo jo vetëm të njerëzit, mirë po edhe të gjithat miset, duke përfshim Miss Universe Venezuela që ka qenë vitin e kalum,
shumë kandidatet të Miss Universe Colombia, shumë kandidatet të Miss Meksikës, edhe kandidatet të ndryshme të Nicaragua, Panama, Uruguay, Brazil, që më shkruajnë, edhe bëjmë meetings live, edhe pyesin se ku është ajo konfidenca jote, ku e bazohesh, ku mundesh me, a mundesh me na i tregu ato sekretet e tuja, sepse ty po personifikohesh në një farë mënyrë si një vajzë datine edhe kryesisht, është komentu që jam prej prindve kolumbian, po jetojnë në Kosovë. Marigona është e jona. Jo, Marigona është 100% kosovare, po me qenë se kam pas atë shumë njerës që më kam favorizu më falne, normal që është jep a impaktit të ka ta njerëzi që duhet jetë një kandidate si Marigona Krasnici që ta përvecoj Kosovën në Miss Universe. Kam tentu të jem pjesë marse në vitin 2016, kam dalë si për cilë se e pare Miss Universe në atë koka që një vajzë nga Argentina që e kam marë kororën. Ma ndej kom provu prap edhe pse nuk e kam shprej ndo i herë, po do e shprej sot publikisht, organizatorët të cilët tani e kanë Miss Universe-in është një gjynaf, që nështë nuk duhet t'i gjykoj asnjërën prej vajzave se Cecilia që është aty besoj që është edhe meriton t'jetë për të përfaqësu Kosovën, por në shumicën e rasteve unë e kam hasë personalisht me drejtorin e Miss Universit edhe e di edhe shumë mirë se ku i dhemba po se si e menagjon pjesën e Miss Universit. Një Miss Universe nuk është vetëm një vajzë e bukur, apo nuk është vetëm një vajzë që duket me një fizik të bukur. Është loja ambasadore që përfaqëson Kosovën, ose se cilin vend që e përfaqëson në Miss Universe, ku fillon prej traditës, kulturës, e gjanave të ndryshme. Lema që Kosova gjithmonë ka pasit impaktin e lartë prej përfaqësuese Zana Krasniqi, Marigona Dragusha që ka qenë në top 3-shën e Miss Universit, e mandi ka qenë Diana Avdiusi, Miss Fotogenia, Mirjeta Sharja që ka arritë punoj edhe me Trump Model, e shumë e shumë qika vajzat të tjera që nga kanë mburë. Mirë po, si do që tjetë, ne kemi mundësi tjera, nëse nuk e kemi një derë të hapën për shkak të organizimeve që bëhen njërë, jo njërzore, them kështo, ne kemi edhe mundësi të tjera të triumfi. Kështu që falë Zotit nuk është për mu nuk ka qenë vetëm ajo derë, unë kam pas derë të tjera që të punoj edhe të mos dërzohen për shkak të njerëzve, të mos dërzohen për shkak të rrethanave që mund t'jenë, por të punoj edhe këtu jam me meritat plota për vetë vetën time dhe normal familja, edhe për këtë ndihem mirë edhe mburëm për vetë faktin që sot ose kur do që zhohem më njësit të më falimderit vetë vetësime dhe nuk i thëm dikuj tjetër. Do tëtë të është bërë e pa drejtë në Miss Universe Kosova në vitin 2016? Në 2016 është gjithë një vajzë nga Argentina se nuk më është dhanë mundësia si njëherë që ta shprejë. Sa do që ti mundesh me gjithë një përfaqësuese të një vendit të huaj? Miss Universe ka me gjithë vajzën që e përfaqëson vendin e vetë, që e përfaqëson kulturën, traditën e vetë. Nuk ka me gjithë dikët që ka të bëj me gjanat të ndryshme, pse ka ardhë ose ka të dashurin. Faktikisht e ka të dashurin, po nuk e ka originën. Unë kam lindë në Gjermani, po nuk mund të përfaqësoj Gjermanin me qenë se edhe kam të drejten, se mund nuk më shkun në pasaport që kam lindë në Prishtinë ose në Kosovë, më shkun që kam lindë në Gjermani, në Leipzig, shtu që ajo është diferenca që mund bën me atë me misin që ka qenë në fjallë. E kam vujtë realisht atë pjesë në misit, kam qenë e re, 18-19 vjeqë, kur kam qenë pjesë marse në Miss Universe, por thashe dhe maheret, nëse mbyllët një derë gjithë qysh ka mu hap tjera, nëse ti punon fort për marit ku donë. Do të thotë, kjo të ka bërë më të fort, sot për sot, Marigona Krasniqi është një prej modeleve kushërina jam. Edhe që ndresa është kushërina e jonë. Desha me të kërku në Instagram për tag, thash mo që ndresa Krasniqi, këtë Krasniqi ku mba. Në fjesë është Krasniqi. Apo? Në që bashkë, Krasniqi. Kjo të ka bërë më të fort, dhe sot Marigona Krasniqi është një prej modeleve më aktive në Kosovë, mos ta quaj më aktivja se nuk e di nësë është, por pakte nga jo që kam një rion, Marigona në kove të fundit, vetë Marigona faktikisht për shumë, për janë në disa të tjera. Kush me ndonë që janë modelet kosovare aktuale që janë on the top? Po,
nëse po nisem me të kjo pjesa të modelet aktuale që janë në top, mu më dëmë shumë që nuk kemi shumë modele, nuk kemi shumë kuadro. Unë kom fillu prej 2009-ës edhe nuk kom parë dikush që ka fillu në atë kohë dhe ka vazhdu me majtë në tempo. Po flas, edhe unë e kam pas në një periud kur kom pauzu për 2 vjetë, 3 vjetë, me qenë se prap jom rikthy, mirë po të them drejtën në shta mos bë, pak me normal pe kam shumë zorë se faktikisht unë po punoj me plot energji dhe në shta dhe nuk kam shumë ko që t'jem e angazhume me pas e kush po punon tjetër. Po, është një nga shoqet e mia Laura që punojmë edhe shumë herë bashkë me Lauran. Ndërko punojmë edhe me, ma tepër punojmë me vajza për jashtë se me vajza në Kosovë dhe për atë mungesa e kontaktit mungesa edhe me pas edhe si po funksionon tregu në Kosovë se tashë një kohë të gjatë nuk po punojnë në Kosovë. Dhe me thanë kam shumë pak angazhime, betëm me ata që janë nështë pjestartë në ngushtë mi që nuk munde me i refuzu dhe me i ndoa. Kështu që më vjen keq që nuk po mundem me specifiku emra, po për misat i specifikova, kështu që nështë për modelet mundesh më falë, për modelet dhe tregova është vetëm Laura, për dikën tjetër nuk po mundem me thanë që po punon ose po ka angazhimet plota. Marigun, të kthehemi pak tek puna që ti e bën tash e sako. Ju realizoni foto nga më të ndryshmet dhe disi të gjithë nuk i din prapa skenat që mund pshien mbrapa ty në të flasin pak për to sa është e vështirë do më thënë me u realizu foto të ndryshme. Të flas për photoshooting e fundit në Lebanon, në Beirut. Kur shkova atje, temperaturat kënë jarë zakonisht larta, 45, 48. Edhe momentin kërë këmë dalë jashtë, nuk kam mojtë me marë frymë, se jemi mësume një klim që ne kemi një klim mesatare. Në është ta kjo ka të bëjë edhe pak, jo vetëm të kunë, po të gjithë personat që kanë reagimet të ndryshme. Kisha ndryqimin që kishte atë që nëzitësi sa nuk kam pas mundësi me përbalu. Do me thamë 5 minuta kom dalë kom pozu, 5 minuta jam futë në veturë edhe me të klima që mos me hubë vedijën ose diçka për arsye që ishtë nëzitësia jarëzakonëshme. Janë shumë... Në uanë koshën për 38 gradë. Jo, edhe më tha, e pyta një prej asistenteve aty, sa shumë falë, a mundesh me ma tregu temperaturën sakt se sa është temperatura? Tha, 29-30, thash jo, 29-30, thash nuk ka shanca, thash e në qërë mirë, unë thash punojnë televizion, edhe më ngjesin në japë motin, thash edhe nuk keme këse temperatura ka shtë lartë. Diferenca që ishë atje, ishë për shkak që edhe në ata nuk ishë zbritit e temperatura, po ishë në të njëtën, temperaturat ishën konstant në të njëtën nivel. Edhe më ndej pozat që unë kam angazhimet të ndryshme edhe me pjesën e bikinive, me pjesën e të brendshmeve, me pjesën e fustanër, me pjesën e velave. Me qenë se gjithdoherë punojna me stafe shumë të mëdhaja. Gjithmonë unë mundona që me qenë shumë fani, në është ta edhe për abazin, me qenë se me qëndresën nuk nga ka ra, me pas pjesën e bashkëpunimit, mirë po me abazin, qysh për fillimit, unë jem një person shumë eksplosiv, energjik, edhe mundona që me pas ma tjepër me fan, edhe me gjithë dizajnera që punojnë, me gjithë fotografe që punojnë, më thojnë, falimdere që po na jep ka që energji të mirë pozitive, se me punu nështë ta me orë tana, me 8 orë, me 9 orë, me të vërtet nuk është e letë, po një punë që te e donë, nuk besoj që e njën edhe shumë vështërësit e punës. Kështu që nuk ka punë të palodshme, gjithë punë të janë të lodshme, për gjithë se cili njëre që punon edhe mundohet me arritë, diçka, a i ka me ndi lodhjen, po është e natyrshme, normal, puna është kjo. A ka prej atyre që nuk e kuptojnë punën të andë, për shumë, modele, delë fotografi edhe heqet? Po, sidomos në Kosovë, sidomos në Kosovë, hajtë mërë se të nuk lodhash. Po, hajtë se te ke 5 minuta që atë veshës, deshës edhe kur gja kërkujnë, a delë pëzon të minuta, nuk e logikojnë, se nështë ka njëherë edhe me nëmru veshët, është shumë, e jo me i provu edhe me pozu edhe me dhanë maksimumin, me ushfaq në një mënyrë që të je shumë konfidencë, po jep një fuqi, po transmiton një fuqi, se kjo ka rëndësi, kjo duhet tjetë e pranishme tek modelja. Cili është numri më i madh i fotografive, në fakt veshjeve që i këndru brenda ditës? Ndo shta kanë qenë 95 apo 100 nuk e mbaj mend. Gjysh? Brenda ditës, po, kanë qenë 90 ose 100. Kanë qenë baltë në shabeshjeve? Jo, kanë qenë fustane të natës.
Po, ndoshta kam pauzu një 2 ose 3 herë, po s'kemi punu gjithë ditën, po kemi punu gjithë natën. Dhe me tha, ndodhe dhe shumë mitësën e kohë, sidomos në kohën e pandemisë, pak e kemi tyka një alizhët, po s'ka dertë. Kemi punu natën, gjithë natën, po dhe një herë po du me e rrithë kësu puna, kërkon angazhim të plotë. Edhe du është jesh e matën shumë, të ka jo nëse ti donë me arritë. Nëse do me arrit, kemi punu edhe natën, edhe ditën, edhe kemi veshë edhe 90 veshë, 100 veshë, nëse ti don që ajo me të shpërbly në fund. Edhe bësh të fund si robot. Jo, si robot nuk isha me thënë, po... Ndjesia të ndruarit veshët ose lodhë është krejtë? Lodhë, 5 minuta e thëmë, okej, të nga më fut me ndru, 5 minuta, ka mundësi me pushu, po me marihuana, pushu 5 minuta. Asnjëherë nuk e kemi të palejushme pjesën e pushimit. Tash mua po më intereson, jete veshja 89, jesh super e lodhur. Unë e filloj me edhe momentin që ke aparatin për para, sa është e vështirë që me busqesh, me marrë një pozicion që duhet me marrë një modele? Me harru lodhjen. Nuk është e letë me të ndrejta në pas. Unë shumë herë pres, filloj me i numru prej 1 dherin 10, prej 10 dherin 1. Kështu me fraj gjitha herë. Edhe kër e sho që ko marrë ka përfundime, më ndej e lasë e thamë, po du me arë spontanisht, edhe kër të më thamë kjo veshë e fundit, thamë, oh my god, falemderit zotit e përfundova. Po nuk është diçka që e mbaj mend kur pa e përfundoj, se e përgadis vetën, pa e prakisht një ditë pare që më përët një punë e madhe. Kemi pa një Instagram që shumë njerës të pyesin kur Marihuana bën një question aty me dërgu pyetje, shumë njerës pyesin, komentojnë, por edhe në fotografi që i poston. A ka dikuj që ja këthen komentin në një moment? Sot pingojnë ashtu komente për qëtësi negative? Faktikisht nuk është që më pengojnë, nuk është që i fshi, edhe shqyqër nuk kam edhe shumë komente negative. Nuk është që... Ne presim edhe komentet mira edhe presim edhe komentet të këqia, normal, se gjithë se cili ka preferiencat e veta nuk do të që duna me i pëlqy gjithë se cilet. Faktikisht, unë e kam thyrë një farë loj tabuje, se gjithë mund bëjnë një farë anashkalimin, do shta prej veshjeve transparente, me veshje elegante, do me thamë bëjnë një farë loj mikse. Gjithë për full që ka është me himi akshyri Instagramin. Edhe pres komente, po fatë mirësisht ose fatë këtësisht, mund dhe me thajnë që shumica e ndjekësve të mi janë kryesisht nga Amerika, thash nga Amerika Latine, nga Gjermania, nga Europa, dhe nuk është që balafaqohem shumë e komente shqiptarve. Se kryesisht nuk po du me i paragjiku se janë njerëzit e mi në një farë mënyre onburëm që i takoj Kosovës dhe jom pjesë, jom një... Po, sigur ka të huajt janë më të përgaditur për shfarë do të shumë? Jo, edhe të huajt, normalisht, i kanë ato komentet e këqia, për në përndryshë du me tha një koment, edhe kam këthy, tha një vajzë ka shkruj që keme u djegë në ferë, e thash, oke, shihemi atje. Kështu që nuk është më pengojnë shumë, po kur mundemi me repliku pëse jo. Për me thajnë është puna jem, mirë kuptohet prej shumicës edhe po është një person që mundohet paka shumë me prishat energjin që mundohet edhe në mja këfimet njëjtë në mënirë. Tash do të pushojmë paka Marihuanën, duke do gju edhe njëherë e tritin, por gjithësësi vetëm për ju paralajmërojmë që kemi me pa një video me një djalë e cila ka thyrë gjitha rekordet. E tretë, koha për ty. E tash është koha për videon Marihuana 01. Ta manë që e kësi... Marihuana 01? Po. 01. E këtë bimë të 007 që kemi me. Down in the deep, what you know about rolling down in the deep, riding in the deep, down in the deep. Japanese nose tea. Stis për zini, dhe kërës shka qyrshte. Kam jo tjene në diskursi dhe bërë në kërës.
Marikon, kush është këtë djali mas parë? Këtë djali nuk e njof, e kom taku për herë parë në set. Qysh është djali në ujtë deldor për dore ti në për qytetë? Qysh, Marikon? Ne, unë e keshë e sinqert me djali, unë e thash, unë jam single, nuk kam asnjë lidhje. Këtë djali tha e dhunë, tha jam single. Ma ndi kër e kemi pustu, tha jo, tha unë nuk jam single, unë jam lidhje dhe femna më ka bëjt gjelose. Po s'ka pas faj. Kështu që video është realizu në Turqi, parat 4 javë. Faktikisht ka thy gjithat rekordet, jo vetëm tek unë, po edhe tek fotografi që kësha do ashtë me përshëndet, është Saidi, është një fotograf lebaneze dhe... Për cilin do të flasim pak më vonë për Saidin, por njëherë të regonë për rekordet që ka thy kjo video dhe komendet që ka... Pse të kanë kërku njerës që në vend të ideali me qenë dikush tjetër? Pse mos të rego vesh kë e kanë kërku? Unë isha të i pa komentet edhe kryesisht me qenë se mëra këto ditë ma tipet në aeroplan, dy orë e kësha me uthtu në Prishtinë, Stambol, Mandeja edhe për Lebanon dhe s'kisha që ka me bëjt dhe pofute me i ledzu komentet. Edhe një për i komentet që ish, a jo kjo të qika s'pas ka nevoj për këtë djolem, pas ka nevoj për një James Bond. Jo, në këtë përmenë shatë 007-shit. Me qenë se faktikisht unë edhe veqohëm nështëta pak për këtë, jo agresivitetin, po nështëta për këtë konfidencën në pasarelë në ecje. Edhe nuk mundi me shmangë vetën, gjdo herë kërë e kam mundësin, mundohë me japë maksimumin. Edhe këtë djali ishë më i ri, dikun ishë 18 vjetë, 19 vjetë, edhe faktikisht unë nuk e kam pa dhe momentin e fundit, po është përqy prej fotografit edhe në regull, për shkak që unë kam një bashkëpunim shumë të mire dhe jemi edhe shok me fotografin në fjallë, thamë oke, po e provojmë edhe po e shohem. Momentin kër e kemi postu, dhe me thanë, ka qenë papriqme, dhe me thanë është në gjithat faqet në Instagram, është në, ka thy rekordet dikon për një javë që është postu, ka arritë deri në 6-7 milion klikime, edhe po vazhdojnë të ketë një influencë të muadhe. Po normal komentohat në shumë gjana, për arsye që veshja është kogja transparente, është një fustan kogja i hapon, edhe... Që është guzën me veshë kësi veshë, Marigon? E, që ta shumë mirë që mbane këtë pytje, që shgudzoj me vesh këtë veshje. Ne kemi të brendshmet, që po e përmendi, që janë adekuate për këto veshje. Momentin kër ty vesh një fustan të tjilë, duesh që t'jesh e pregaditun që t'jetë një loj sekreti që mos transmitohet diçka tjetër. Edhe kështu që janë të punume, kryesish për këto veshje. Shka së mësova, Santa. Qërëso kërë t'kesh modele në mision? Të zëmë këpyt ma herët, po në mision. Po sigurisht, se ma herët nuk është që mduhën, marë. Jo, jo, me qenë se banë pytjen, kështu që ne kujdesemi shumë që t'jemi edhe të sigur në paraqitje, kështu që kur normalisht jemi të sigurum që gjithçka është në regull, pranojmë që të kemi veshjet e tila edhe dalim. Kështu që është sikur me qenë me bikini, sikur me qenë me një fustan të til, nuk ka diçka që zbulon më tepër. Marikon e përmendit pak më parë Saidin, do e që t'flasim pakës tani për të. Êshtë njërë ndër fotografët më të njohur në botë, por kush kë e kontaktoj? Do më thënë si erdi dirit e këtë bashkëpunim? Më më ka kontaktu fillimisht një kompani nga Turqia. Janë një që kanë super fabrikë danteleve dhe ata po startonin me punimin e veshjeve dhe më kontaktojnë edhe kemi një fotoshooting që do të realizohet kështu edhe ma spjegojnë detaje dhe më pranoj edhe shkoj. Edhe prej aty ka fillu komunikimi jonë i parë, jemi të pandashome, që gjithë kohës diskutojmë për projektet e tjera edhe
fort i, unë kam arrit me pas edhe kontakte të ndryshme me dizajnerat që kanë emër edhe influencer, nuk mundem me izbulu pa e pas konfirmimin, po shumë shpejt do të ketë edhe projekte të ndryshme bashkë me Saidin, edhe me dizajnerat që janë ndërkombëtare dhe kanë influencë të mjaftueshme. Të përfshi edhe dizajnerën e fundit që kemi realizuar fotografi, është i njëjti nivel. Edhe po presim tashmë pa edhe rezultatin e fotografive. Po kështu ka qenë komunikimi prej një kompanisë turqe, mandej jemi taku aty, kemi punu, dhe kemi punu jashtëzakonisht shumë shpejt, edhe më ka thënë, faleminderit shumë, nuk ke nevojë për 2 minuta më aty, është gjithçka përfundon shumë shpejt. Kështu që edhe ajo është një prej fotografëve që të kupton, punon, derisa përfundon puna, mandej fillojmë me diskutu, me bajguar, edhe pësëm këto hajguarët e mija i kam non-stop gjitha herë. Ta, shka po më intereson mu është modelet, kur t'jeni 4-5 modele me një photoshooting, a ka gjelozia të, a ka thashe thëmë? Se dipse, falemderet shumë që po më i bënë këto pytje. Si kur t'isha në Kosovë, kish me pas gjelozi, kish me pas urejtje në shta, me thëmë se kam qenë edhe pjesë e këtyre, të përfshirë në shta edhe prej stafit, në përgjësi. Po nëse punon me një staf të tjilë, atëherë kjo nuk ka me qenë e praniqme. Unë mundem vetëm me diskutu në shta prej një kandit tjetër, po unë punoj me modelet Ukrajines, modelet Ruse, shumë jemi në shta modelet nga Gjermania, modelet nga Italia, modelet nga Franca, që më shkuj në shta dhe vetë dhe kanë qefë që t'jemi bashkë në projekte, që fatëmirësisht ka njerës të tjilë. Mirë po në Kosovë pak shihemi pak ma, jo po ma merë punën, jo s'po ma merë punën, jo unë du të marë këtë projekt ose gjanët të tjila. Po, dhe që të flokë mundësështë se në punë. Na palëne. Kështu që përveç rrethit tim të ngushtë që e thashë në Kosovë, për dikë tjetër, gjithë se cili unë e them shumë herë, gjithë se cili ka risku në vetë, kërkush nuk mundet me marë, për se cilin është ajo pjesë e ndame dhe sa do që ti esh me ylli në balë, ajo pun ka me qenë në jotja, nuk mundet me ta marë askush. Me Marigonën do të vazhdojmë vetëm pas blokut të radhës të marketingut, është shumë shkurt, kështu që këthejmë me pjesë të tjera, disa gjërat të tjera nga prapaskenat e modeleve. Oke, Marigon shumë shpesh që e në Turqi, por me bashkëpunëtor të ndryshëm. Kove të fundit ke qenë Liban, në Prishtinë të shohim pak më rrallë. Në Prishtinë e kam gjysë pushime. Ashtu pak më falë nëse prapë të flokë. Mënona që të këpjesa, kur jam në Kosovë, me gjithë pak ko për familjen. Në mungon edhe familja normal se gjithoherë punë angazhime në Kosovë, punë angazhime jashtë Kosovës, e kam pak mungesën se jam sume që jam një natyrë që nështë ashumicën e kohës kam qef me qëndru me familje, jo me dalë shumë, ose shumica e njerëzve më qojnë pytje, se më falë ku jeton të zisë kemi po në Kosovës njëherë, po edhe në Kosovë dalë shumë pak, kështu që me qenë se prapi kom, po duna me gjithë një balansë, ta shkohan kur jam këto, jam televizion. Kur si jam televizion, kuptonet që Marigona nuk është këto. Atër Marigona, ti një është që i fletë tre gjuhë, gjuhën anglezë, spanjolë edhe meksikane, nëse nuk ka bëjë. Anglisht, shqipë edhe spanjolë, a ka rritë me mësu gjuhën turke? Fakt, kom rritë me kuptu. Disa fjallë, nështë ta? Jo vetëm disa fjallë. Po, kom arrit me kuptu komplet që ka folet, po pres me fillu me fol, po s'po moj me marrë guximin, po edhe në diqka tjetër. Saher që jam Turqin, nuk është që kemi komunikimin gjithoher me Turqit, se unë punoj me dizajnerat ndërkombëtar në Turqi. Edhe shumë njësa e kohës në flasim edhe anglisht, nuk e flasim turqishtën, po unë kam edhe një mike time në Turqi, edhe ajo e fletë turqishtën, se me origjinë ajo është ruse, edhe ndërkohë ku do që utojmë në taksi, mbrojmë, që dalim, ajo fletë turqishtë edhe kom arrit me kuptu një pjesë të mirë. Po, si gjumë duket një gjuhë e koklavit, nuk duket një gjuhë hiqë e letë,
sigur edhe arabishtja, se ta që kesh në Lebanon, atje çdo herë të fol arabisht, ta shoh zot nuk kisha pas mundësi me marrë, ose për mu nuk është një gjuhë e kapshme. Kështu që po mundona që të mësoj edhe pak turqisht, nëse jo, çdo gjuhë me ditë është mirë. Pasurin vete, exakt. Pas kam përgatit edhe pytje. Marigona. Ti përzi, përse këtë leta, për ti përti. Ta qyri shka është që kja qëra. Marigona, zdi akim rime nga po, ti ke qenë këtyre ditve jashtë Kosovës, po gjithës e se këto janë disa pytje që janë bëjmë mësafirve. Ok. Duhet me e zgjedhë disa për tyre, edhe ne përgjigjime. Për me ta letësu, po ta ofrej këto, parën ta kam zgjedhën. Jo, po, fati. A jeni ndjerë e ngacmuar, bullizuar, kur ke qenë si fëmi, apo edhe ma madhe, ndo njerë? Nëse flasim këto video që tash po isho, që i pam ma herët, kjo konfidenca, kjo një super fuqi të këfemrat, se unë gjithmonë kam qef të transmitoj një gjatë të tjilë, dhe gjithdo projekt që e realizojmë, gjithmonë mundohem që të etiketojmë, të emrojmë e diçka, dhe sidomos femra se ka nevoj për mbështetje, sa do që ta shjetojmë në një vit ku balafaqomi nështë ta me situatat të ndryshme, dhe normalisht që zëri i gruas duhet jetë në fuqi. Unë e kam pas të ecunit nështë ta qëto herë kështu pak ma një vajz lozunjare, një vajz me teket vetat, se gjithë mund kam qenë ashtu me teke dhe nuk kam pas në njëherë problem prej familje se ajo vajza e për gdhelon. E ndoshta shumë herë e kanë specifiku kjo ecja ose gjanat të tila, po së shau kom vuveshin shumë të ndrejte, nuk është shumë ka interesua jo pjesë, edhe si fëmi kam qenë kështu pak vetë jakin, nuk ju kom danë shumë hapsi njerëzve që të afrohen, ose edhe me shokë klasës, edhe me shoqen, nuk kam qenë shumë me afrushme, dhe me thanë, kam qenë në një farë mënyre, po jo në një masë që kam pas lirin që të shprejnë edhe të klasin në shumë gjana. Kështu që po jo më di, po nuk është që ka reflektu të konë. Kjo pjesa e ecjes, kjo pjesa e veshjes, po mendoj që gjithë se cili që nështë edhe mundet me na pasot, nuk është që më dhembë, edhe unë jem person që fali shumë, po nuk harroj, kështu që mundon atë jem korekte me vetën. Mos mire. Next! Këtë jarat. Atërë, përzi i pak bërë, atë? Ha, më dhe abese qa, po i përzi. Këtë në qëllut vështira është. Po, blëse. Po, s'ka dërët, unë vështira edhe mundë dhe me thonë. Në e lezonë. A, oke. Ju i lezonë, oke, se... Se më qenë e letë pak vështërësuj. Po, për qa që a ju kanë refuzuar ndo njëherë? A ju kanë refuzuar ndo njëherë? Të flasë pak të kjo pjesa. Prej që kom fillu me punë dhe me angazhime, e kom distancu vetën pak të pjesa personale të pjesa private. Se në të njëtën ku nuk mundesh me imbrit e dyat bashkë, edhe mos me qenën jo pak, jo ma shumë të pjesa private, se normal, kur jene një lidhje, normalisht që duhet me pas edhe kohën për personen që e ke ofer. Edhe unë kom vendosë që nëse du me kryu karjerë, du me kryu vetëma, se edhe normalisht duhet pas parasysh që është një pun që një ma shkull gjelozon me pas një femën gjithë kohën kontakte me personat të ndryshme, me meshkoj, me fotografi, me video si video që e pa ma erat. Kështu që nuk është që kam refuzu dikën, po në një farë mënyre nuk është që kam marrë oferta. Se, fakt, oferta mundem edhe me rajta është pak. Po jo që kam refuzu në atë aspektin, ose jëmë di e refuzu me se s'kom pas nevoj mu ekspozu të një person. Se e mbaj vetën kogja për të fort edhe me të karakterin që e mbaj në një farë mënyre kogja agresiv, është pak edhe tre mu afru. Atë kanë refuzu ty? A pasë të ashtë një të mënume dollë pa kakina, këpravatë. Jo, është të nëllë, ka dëllë. A pasë nëjë kush që të ka pëlqyë dhe që të ka refuzu?
Po, këtu dhe desh atë lidhëm që problem është më pëlqimu, diku që duhet për plëcoj kogja kritikë, kështu që pa ofendu, pa dash me dalët e dikush tjetër, nuk është, është një person që duhet më mba mu për vete, duhet me ba shumë, kështu që pe kuptonë edhe, pa ka shumë këtë pjesën. Sa deshta me kanë diskretet e kjo pjesë, a je refuzuat, ka refuzu. Ja, s'ka. E, që kjo, o, a besoni si me pas lypa, dhe kështu, edhe kështu e mendu, thash nëse nuk qëllon që kjo pytje, ka me e ledzu kështu është kjo. Me cilin kolegë mbani i natë, apo jeni të hidhruar? Ma herët unë e thash që nuk, unë falje shumë, po i mbaj mend. Kështu që... Emrin, që te? Po du pak edhe këtu mundal, për shkak që jam një tip shumë i drejt për drejt, edhe me këndo që kam konflikt, i thëmë gjanat në sy. Me thëmë bardhe si thëmë bardhe, zezë si thëmë zezë. Edhe nëse unë jam gabim, unë mundona që me këtu ku është gabimi. Edhe nëse shof gabimet e persona tjerë, mundona që me përmisu ndoshta, mos me qenë pjesë e këtyre. Por, specifikisht, nuk du me cek emër, e din gjithë ndoshta ose persone që nuk flasë, nuk kam qef me jep një energji edhe me ba vetën mundi keq të ndjel urejtje për një person ose pse nuk flas për një arsye. Kështu që ka persona që nuk flas, po nuk kanë të bëjnë shumë njetën time, do me tha një njerës që s'kanë rëndësi, kështu që nuk kisha pas qef as me diskutu se... Emrin. A bazi insistan. Jo, nuk ja pa mërë. Po bre, zot, po qka kisha bo pa benin? Për benin, jemi idhnu me benin ma herët. Emrin. Kalojmë me pëtjen tjetër. Ajde pe falime që kemi kolege, po është një person që Marigona tha, po nuk nga tregoj emrin. Ne e dimë, ta thëmën. Personin në fjallë është... Jo, mos e pol. Ja, pritë. Oke, hajtë pëtjen tjetër. Po këtë din, mëse pëtë se këtë që ka të regonë shpia, që është aja fjallë? Që ka shpia, ka të fëmija. Sakt. Për qëfar ju ka ardhur mëse shumë dikeq, apo jeni penduar që e keni bërë? Edhe kjo pëtje shumë e vend, po për gjitha gjana që unë kam ba dhe sotë, nuk pëndohëm edhe nëse kanë qenë gabim, se gjithë mund sënimet i mija kanë qenë që t'jenë pozitive dhe të kururzoj me një finalizim të mirë. Kështu që nuk ka diçka që ndihë me pëndume në jetë, ndoshta ndihë me pëndume për një arsye që ju kam danë mundësin disa personave t'jenë jetën time dhe nuk e kanë meritu. Disa. Disa. Shkojmë tjetër. Për ndryshë... Ato në fund. Hajta, vazhdo, s'ka dërtë. Oke, kalem më falë që ndrejë se tash me abazën, tash ma herët i kur adaptohës me... Pra përmend e emrin prapë, e për të me mojë. Kjo pikje po ju bjen shpesh mësafirve tanë. Nëse do të vdiste dhe do të kishit mundësin të ktheheshit, qoftë si njëri apo send, qëfar personi apo sendi do të zgjidhni të jeni? A, do me thanë mundë me zgjedhë dhe send, apo... Qëfar njëri ju, qëfar, jo cili, apo... Qëfar njëri ju? Apo qëfar sendi? Send, nuk përdi send. Unë për paramenda e aeroplan, që më shko. Se, ku e gjatë në aeroplan? Speti, së më ka... Sos që komendu në njëherë ma herët e të me dhajnë me njëherë një përgjigje. Ndoshta kisha me thonë kështu ka kafshtë Luan. Se me qenë se dhe në horoskop jam Luan, kështu që nështa Luan po se për send edhe për njëri veç jam edhe besoj që i kam këto virtytet mira. Send për shambull s'ka mundesh me qenë. Ndo një abazhur në një palatë mbretëror. E pa shka zijet atë mrena se së dim? E di se po du me përshëndetit Gjerin shumë. Sa herë që kom pas takime me Gjerinim,
Çto vesh mi televizor të kesha lënë, 2 orë të kesha këshyrë edhe kesh mjaftu. E ta shpitëm gjere që ashtu diçka një dekorim mi televizor. Kështu që... Edhe pse kur e përshëndes gjerën gjithmonë do na me përshëndetje edhe drejtoresha na për dita që është ka mungon kohë të fundit, po me zi po presë me e taku. A keni ndonjë sekret? Ndonjë sekret? Sekret. Asi... Jo, nuk një jam shumë për sekret, abas. Një jam një person shumë i hapën, shumë i qlirët, nuk është që kam ndonjë sekret. Sekret punës kisha me thonë që tash po i presë të projektet me mizi po i presë në një farë mënyre, që do t'jenë projektet që ndoshta asë më herët nuk i kam ndru, edhe këto janë... Qepse është dashë më zgjedhë misë? Ma diplomate? Ok, kalojmë prapë në pytje? Kesh ku atje në Miss Universe, edhe në esen të keqë për Kosovën, kjo e kesh zbukuru diqysh. Nuk ka kur gjatë keqë në Kosovë, besom ne. Nuk ka sa herë që vinë Kosovë, marë frimë, shlirë. Marigun. Edhe... Për të gjaj shumë me kurishti. Kështu që vend jam në burëm pëse jam prej Kosovë, se kam thënë gjdo herë, gjdo intervjisë që më japët mundësia, unë thëmë, më tregon edhe emri që jam një vajzë nga Kosova, në një farë mënyre, kudo që jam përthia muzika jonë, tradita jonë, ushimi, mundohë me gjithë gjithë mundë diqka ku ka ushim prej Kosovës, me gjithë gjanat tjera. Pytja radhës është sikur ajo që e bëm në fillim e në gjashme. Ajo ishte a keni refuzuar në njerë dikë, kjo është a keni thënë dikujt jo dhe pse zemrat ka thënë ndryshe. A bëm next? Kjo është përgjigje, pa përgjigje, po që këptojmë përgjigjen. Jo, fakt, më tregova që më zhdasht me thonë jo, se kom dasht me karjerë, me vazhdo, po nuk është dikush që kam lëndu. Jo, zemra jo të të ka thonë ndryshe, po i ke thonë jo, Sonja Marigona. Jo, më nuk vjetë shpërë, jo. Nuk e lëndoj njerëzit, më falj, nuk e lëndoj njerëzit, nuk ju jap hapsirë që mu dashuru të unë dhe më ndej, më ju thonë jo, si jam mas i vajzë që lëndoj. Që kja mirë. A duhet që burat të paguajnë gjithmonë për darkë? Marigona shpesherë nuk lënë me pagu. Po du me thanë të qka, me qenë se jemi në televizion. Kemi mundësi që t'jemi të panvarnë, kemi mundësi që të shkollohemi, kemi mundësi sot të jemi të zorat e vetë vetës. Të mos presim që gjithmonë një mashkull mundet me na përmbush qoftë me një pjesën e financimit, apo tek pjesa që ti mundesh me undi mirë vetëm se ke një persona aferteje që mundet me të përmbush. Kështu që unë prej fillimit konstant e kam para pregadit vetën që nëse du me të punu, du me qenon edhe kraj djatë një familjes në shpi, po edhe kraj djatë nesër kur do e kem një bashkëshort ose një familje kur do e ta krijoj. Kështu që nëse ti do t'jesh e panvarne, gjithmonë nuk do t'ndihesh në një farë mënyre e ndrojton. Ke fuqin të ande punon me mundësit e tuja edhe e përmbush vetën në ato pika. Kështu që besoj, unë jam një tip i tillë, e tha bazë edhe pëse s'kësha dashë më atan publikisht, po mundona që me tregu fakt jo forcë, po me të regu që jemi të barabartë, dhe nëse kërkojmë barazi gjinore, atërë dhe të kërkojmë barazi gjinore në gjithat pjesë, jo vetëm aty ku nga konvenon neve si femra. A dhe nëse shtu jemi në meshkët, jo në paguj, jo në paguj. Këtë dalim me Marigonë, kjo shtu jetë, jo në paguj. Vazhdojmë. Prapë me pytje tjera. Edhe dy pytje. Po më pëlqenë këto pytjet edhe du me bo apel të drejtoresha, më më qitë këto. U bëj ka nëzet. Nëzet mrena, po të shikus 21 gradë. Kjo nuk është për Marigonën, sepse... Atëra, ok, kalojmë të tjetra. I pe qëndresës. Basta vërdo se mikë po kombinohen e ashtu. Jo, qëndresa në falë pak, po në kresni që shtajdem, pa shohem vetën. Këtë kushe kemi, kushe.
Me fis. Nëse do të kishit mundësin të ndryshonit vetëm një gjë tek vetja, cila do t'ishtë ajo? Me qenë se deri e sot s'kom bas në ndërhyrje, nuk kom mendu që kam nevoj për me ndryshu. Ndoshta ndihem e plëcume me këtë që më ka kriju Zotit. Edhe falenderoj Zotin që jam kjo që jam. Kështu që e kam lexu dikun, po nuk e mbaj mend emrin e tekst shkruesit. Thot, mos ma jek asë një rrut, i kam paguar gjitha që shtrejnët. Kështu që mendoj se gjithat ato shenjat e jetës kanë një domethënie. Sa do që janë të këqia të mira, ato kanë pru dere në këtë pikën ku ti je. Edhe normalisht që ndihem e plëcume, falemderit Zotit, kështu që nuk isha ndryshu. No, është të shka kisha ndryshu, se jam shumë temperamente, kështu që eksplodoj shumë. Edhe kjo është njëra prej arsyeve që thom vetëm kjo temperamente është diçka e tepër tek unë. Cila është gjendja momentale mendore juaja? Shumë e mirë, qetë. E plotësume në një fatyre, kur je e plotësume, gjithdo herë mundohesh me japat energjin pozitive, kështu që tek puna jam shumë mirë, tek familja, falemderit Zotit, kam një familje që nuk di se kush do t'isha pa ta, edhe normal që ndihem jashtëzakonisht shumë mirë, kështu që... Të fundit po du me lexuan, është toba edhe një, veç po kam qef. Edhe një? Oke, nëse do në dhe dy, se po më pëlqenjë këtë gjithje. I marëm kur vim program në mëngjesit edhe... Cila është kolegja me cilën keni i nato, po nuk bashkëpunoni? Nuk është kjo. Ma thonë ma herë, atë është prapë. A keni qenë do njëherë në depresion? Jo. Nuk e di, do shta e menagjoj shumë mirë vetën dhe nuk ka marrë dhere në një fazë që me qenë keq ose me vujt ose në depresion edhe mos me pas mundësit me gjithë një zgjidhje. Kështu që gjithat kanë zgjidhje, nuk duhet me i marrë gjanat me energjit keqë, duhet gjitho herë me ba një dialog, qofte dhe me vetë vetën të anë. Ka njeri u nevoj që të flest me vetën edhe mundohet të gjej një zgjidhje. Të marrë pak pauzë prej aktiviteteve, kur është e vetën që... Ndë është të kun është e kundër, ta kam nevoj për punë, për angazhime që të harroj gjana që më prokupojnë edhe aty ndë është e gjej edhe vetë vetën. Marigon, për herë të parë, po të kam kështu si mysafire, sepse zakonisht jemi kolegë në përditën barë, ku jemi në krasnisë dhe ata tjerë në emision. Me teritori kemi ndajë që më rrisa. Kështu që ishte shumë nga si që të keshëm sontëm dhe po besoj që do të shihemi shpejt të veni. Faleminderit shumë a vazhë dhe me knaqësinë më të madhe, nuk kam pritu me ardhë sot. Uroj edhe njëherë për gjithë shikuesit e radio televizionit të 21 të qëndrojnë bashkë me juve, bashkë me neve, se gjithmonë mundohemi që t'i sjellim gjanat më të mira edhe gjanat aktuale, kështu që përgëzime edhe për ty edhe për Qëndresën, edhe njëherë faleminderit shumë që më dhe hapësiren që t'flas edhe pak për ato që ndoshta nuk kam pas mundësi t'flas ose nuk kam dash t'flas më herët, po si në shpitojnë dhe normalisht mundohesh me rujt edhe me tregu, kështu që faleminderit edhe njëherë shumë. Jeshtë të knatësi, Qëndresa. Në vërtit, po faleminderit shumë, Marigon. Faleminderit, Qëndresa.